Jo më na u bë kritika jote. Jo më na u bë model politik. Po kush po thot më na u bë model? Çfarë po thojnë? Kush po çet kalloj pse? Me të furnizuar me drona Bayraktar ty model po duk pak po duk 2008-on. 2008-on. Për ty të rrezikuar suverenitetin e vendit të jashtëm, jo jashtimit. Atë ta përmendë ta përmendë këtë. Me ndrua historinë, me krijuar një infrastrukturë ku krijohet një allurim shpirt, mirë ka pas mbarim, po këtë kërkesë e bën ministri i arsimit, jo i jashtëm, sa i ka qëllime politike këtu. A keni çart, që kjo problemi, unë jam dakord me bëa kërkesë një ministër jam tur, po jeni ministër jashtëm. Azrin, kur di atë cila është agjenda e tij. Klinaku të fundit për këtë temë se duhet ta përmbyllësi temën, të kaloj tek pjesa e ideja e raporteve shqiptare tu ke përmend fillim dhe unë besoj që është ngarkuar me ideologji. Edhe këto ideologji të ngarkuar edhe me antifetari janë të lehtë më shumë me njëra tjetrën. Ata njerëz që janë aq më mlef kundër turshisë, e mshefin edhe mlefin kundër identitetit tonë islam shqiptar. Pra janë dhe lidhra edhe prandaj ka shumë debat për këtë punë. Me pashkru dikush prej njerëzve, që është shkrytën dje e pardje që jena me Kroacin e nuk jena me Shqiprin, me shkru dikush që hipotetikisht një loj me disturqisë e Shqipnis të tjena me Turqin, sot e këshim bo batare mëndësia këtyre njerëzve. Pra këmë bojme një mëndësi që është engarkume mbi paragjukimin substancial identitar, fetar e islam. Kemi, kjo është problem. Përsa e përket raporteve, përsa i përket raporteve dhe kontributit të turshisë, ta provojmë pastaj njerëzit. Ja tregorosin. Përsa i përket raportit dhe kontributit të turshisë, na kemi bërë studim mbi cilin është ndërtuar prej presidentëve tonë, ministrave të jashtëm dhe i kena nxjerr konkluzionet se cili u ka në roli substancial i Republikës së Turqisë për vendin tonë. Është fort i rëndësishëm që me u thellu ky bashkëpunim si rezultati nevojave të reja që po vinë sidomos fushën e sigurisë. Dhe unë e besoj që edhe po ndodh edhe me u thellu në vazhdimsi për shkak që Republika e Turqisë është pjesë e NATO-s dhe çdo bashkëpunim me Kosovën është bashkëpunim edhe i NATO-s, edhe i Amerikës, edhe i Britanisë dhe çdo njërit për shkak se ka një raport konsensual për mbështetjen e Kosovës për sa i përket kësaj çështje. Dhe unë çka besoj, njerëzit të cilët janë mendje hapun, unë mendoj që janë njerëz që mendojnë që duhet më rishikuar edhe historia, duhet më thellu edhe këto raporte dhe duhet më mendu ideja e thellimit të bashkëpunimit të këtij raporti në funksion të forcimit të shtetit tonë. Paragjykimet e tilla janë paragjykime që nuk ndihmojnë e as nuk janë funksion të logjikës institucionale të vendit tonë. Na si shtet kemi pas nevojë edhe kemi nevojë për Republikën e Turqisë. Është partner kyç, sidomos edhe fuqira jonale. Për Republikën e Turqisë ka pas nevojë KB-ja për me ndërmjetësu, me bë e marrveshje me disë Ukrajinës e Rusisë për punën e grunit e për punën shumë gjona tjera, për shkak që është më një fuqira jonale. A është koncepti? Për aleat shë Turqia, Lemo, Kosovë. Është të të bashkuat Amerikës me Turqia, është një të vijë, për këtë me edhe. Republika e Turqisë e ka një sistem presidencial e parlamentar ku zgjedhjet kryet presidenti, tash i vendit, i hup zgjedhjet qendrore lokale, ka pas sfida në zgjedhje qendrore.